Festivalin ndërkombëtar, takimet muzikore të dy botëve, që motiv të tij ka promovimin e trashëgimisë kulturore shqiptare dhe përpiqet t'i ofrojë publikut dhe turizmit alternativë argëtuese, edukuese, cilësore, për herë të parë këtë vit ka mbritur dhe në qytetin e Durrësit. Edicioni i 13 i këtij festivali i kushtohet dialogut të kulturave dhe do të sjellë artistë të famshëm nga Shqipëria, Europa dhe Azia. I shndruar tashmë në një traditë, festivali është ndalur mbrëmjen e djeshme në qytetin antik të Durrësit, në amfiteatrin e tij. Kryetarja e bashkisë, Valbona Sako, drejtues institucionesh kulturore, njerëz të apasionuar pas artit dhe kulturës, ndoqën në amfiteatër një mbrëmje artistike që ju kushtua polifonisë. Të pranishmit ndoqën koncertin tradicional breton të grupit Barba Luting dhe ati polifonik shqiptar Shëndellia Malakaster. Drejtoresha ekzekutive e organizatës franko-shqiptare Argjero Ilda Mara, që është dhe themeluesja e këtij festivali, u shpre se këtë vit ka një ndërthurje kulturore mes dy botëve, asaj të Europës dhe Azis, ndërkohë që falë mbështetjes së drejtuesve të kulturës në këtë qytet, festivali erdi edhe në Durrës. Këtë vit është një edicion special, janë aty ku takimet muzikore është pikërisht një ndërthurje e dy botëve, është tamam dy botë, është Evropa dhe Azia. Sot kemi një ndërthurje të botës evropiane, domethënë të polifonisë franceze dhe polifonisë shqiptare. Dhe është hera e parë që vim në amfiteatrin e Durrësit, është me të vërtetë një eksperiencë e jashtëzakonshme. Zakonisht këto lloj koncertesh i kemi bërë në Kalan e Beratit, në zonën e Nufrit, në Kalan e Gjirokastrës, jemi munduar në Shkodër, në përvende të ndryshme historike dhe për herë të parë me dashamirësinë dhe mikpritjen që kemi pasur nga strukturat e kulturës në qytetin e Durrësit, u bë mundur që ta sjellim edhe këtë aktivitet këtu dhe me të vërtetë do të jetë një mbrëmje jashtëzakonshme. Këtë vit festivali do të sjellë edhe disa tradita të ndryshme, edhe ato pjesë e trashëgimisë shpirtërore UNESCO, tha Ilda Mara. Ky takim i parë është takimi i parë evropian dhe më pas do të kemi mysafir nga Japonia, Noh Teatr që vjen nga Osaka, mysafir nga Kina, tre instrumentistë tepër të njohur në Kinë, të shoqatës muzikore të Beijingut, do të jenë ditën e hënë në Muzeun Historik në Tiranë në sallën UNESCO. Do të kemi gjithashtu teatrin Noh Teatr në datën 5 në Tiranë dhe më pas po në Tiranë do të kemi një bashkëpunim tjetër që dhe ai Franco Kazakhstan dhe Kirgistan është janë dy artiste franceze por me origjinë nga Azia Qendrore, të cilët do të sjellin traditën evropiane por ndërthurur me atë të Azisë Qendrore. Me mbështetjen e njësër donatorësh ndër të tjerë dhe ambasadën e Francës, për atasheun kulturor të kësaj ambasade Francois Terje, ky festival është një mundësi mjaft e mirë që u krijohet jo vetëm artistëve shqiptar që të prezantohen në Francë, por edhe atyre francezë që të prezantohen në Shqipëri. Aktiviteti si ky ne mundohemi të bëjmë gjatë gjithë vitit, mundohemi që të sjellim aktivitetet përbashkëta kulturore në fushën e muzikës, kinemas, audiovizuale dhe për shqiptarët për t'i çuar në Francë, jo vetëm për të sjellë artistët francezë këtu, po për të nxjerrë dhe artistët shqiptarë në Francë. La danse des arts visuels en Albanie. Për disa orë publiku ndoqi me mjaft interes interpretimin e grupit të polifonisë bretone edhe disa këngë nga grupi i polifonisë shqiptar Shëndelli, por surpriza ishte për të gjithë interpretimi i të dy grupeve së bashku në gjuhën shqipe. Ja sa ma në lule verdhe, të dytën ma në shajqenë.